Së shpeti rojët e kufimve dhe brigjeve europiane do të kryen operacione edhe në vendet të Balkanit përëndimor. Mërveshe e par statuore e zyrtare është nënshkruar nga Malizi dhe Komisioni Europian në Bruxelles. Me hyrën e saj në fuqi, kjo mërveshe synon me në gjimin e kufirit Mali të malit të zi dhe operacionet të përbashta me agjensin Frontex në rast të flukseve të papëritura migratore. Marveshje të tjera të tila do kryen edhe me vendet të tjera të Balkanit. Shumë shpejt, rojet e kufive dhe të brigjeve europiane do të kenë mundësin që të kryen operacionit të përbashkëta, jo vetëm në Malë të zi, por edhe në shtetet e tjera të Balkanit për Ndërkohë që mbrojtja e kufive mbetet përfundimisht për gjithësia e Malë të zi, rojet e kufive dhe brigjeve europiane do të mund të silën dimen e tyre në raset e një fluksi masiv e migracionit. Kjo mërveshje do të kontribuaj në përmjërsimin e sigurisë të kufive dhe përmjërsimin e luftës e përbashkët kunder migracionit të palitëshëm. Do të kontribuoj gjithashtu edhe në mbrojtjen më të mirë të kufive të anë nga të gjitha lojit të krimi vendur kufitare. Si pas Komisionit Europian, sfidat e sigurisë dhe migracionit më të cilat për bashkimi Europian dhe shtetet e Balkanit përëndimor janë të mëdha dhe kërkoj një për të përbashkët. Komisioni Europian parashikonë në, në shkrymin e marveshjeve të tila edhe me shtetet e tjera të Balkanit përëndimorë.